në zonë sa të përherë janë të interesun për arsye se me të vërtit është një loj e cila të një qëtësi të mendjes. Ka një strategji për vendimarje, do të është loj e cila gjësësi kërkon fitore. Do të gjitha këto vërtyte e përcaktojnë dhe e kryojnë një, një garus të shahut. Uh, gjatë orës mësimore është e pa mundu një numër i nëzonësavë të cilët uh, nuk e praktikojnë. Nuk do shumë vend, do një, një kandë aty të gjimdet, një shahë, uh, dy lojtarë, dy, dy mendje që luftojnë me zveti. Mm -hmm. Do të thotë, uh, është sporti cili kanë dikime dhe të shkinësat e cili kanë dikime dhe të shkinësat e gzakëte. Uh, gjitha këto vërtytet të disporë. Psikologët e përdorin edhe si terapi? Si terapi. Pra arsyes është edhe qëtësi mendore. Mm -hmm. Gjitha këto vërtytet e, e karakterizojnë këtë sport dhe në janë shumë të interesum. Fatë mirësisht edhe gjatë pandemis, ekipi shkollës, e kanë praktiku për arsye se tashtë janë mundësit matë mira, janë lojrat online, kanë qenë edhe federatat të cilët i ka pranu në zonësat në ato lojrat të cilat janë zhvillu online. Do të të është një qëtësi me dëvërtit për se cilin në zonës.